është filmi me trajik të shkurt, por suksesi i ti do të mbahet në mend gjatë. Në mesin e mbi 4400 krijimeve kinematografike, Rrugës është përzjedhur në 11-shën në më të mirëve në festivalin e filmit në Cannes. Tashti Kosovare do të garojnë për të zënë vendin e parë në këtë kategori. Jënë 11 filma që bota përkërmi pa, të njëspi standartit që festivali Cannes është njërë për festivaleve më të mira në botë, edhe është te për ndjenë mirë. Ky prodhem e regjin nga Samir Karahoda zhvillohet në një makinë ku babai bashkë me djalin e tij të vogël nisën në një rrugë derisa diskutimi i tyre është mbi vështirësitë e jetesës në Kosovë. Unë mendoj këto probleme i dina çdo ditë në përlajme, po filmi është çaj mediumi që e tregon në mënyrë ndryshe. E mas në efekti o shumë maj madhë. Lajmi gëzoj edhe antarët të qendrës kinematografike që mbështetën prej filimi këtë projekt. Ashtë kjo është një sukses që e siel në një piedestal kinematografin kosovare. Të e marë parasysh jemi një vendi vogël me një industrit vogël. Për këtë sukses të arritur, kanë reaguar edhe kryeministri Albin Kurti e ministri kulturës që përmes Facebookut kanë përgëzuar artistët. Çmimi ku garohet për trofeun Palma e Art do të ndahet me 25 maj.